Këshilli komunal ka kaluar raportin financiar për 3 milionin e parë të këtij viti për ndërmarrjen publike komunales. Nga kjo ndërmarrje theksuan se ndërmarrja ka punuar me bilanc pozitiv me rreth 10 milion denar fitim. Kemi 27 milione 65.022 denar, të cilat përbëhen prej shpenzimeve materiale, të cilat kapin një vlerë prej 5 milione 31.162 denar. Kemi shpenzime jo materiale, të cilat kapin një vlerë prej 21.977.234 denar. Dhe kemi të dalat të jashtëzakonshme, të cilat janë në shumën 56.626 denar. Dhe kemi të ardhura në vlerë prej 36.073.386 denar, të cilat përbëhen nga të ardhurat nga uji në vlerë prej 12.186.117 denar. Kemi të ardhurat nga kanalizimi në vlerë prej 3.492.665 denar dhe kemi të ardhurat nga mbeturinat në vlerë prej 12.287.484 denar dhe të ardhurat të tjera në vlerë prej 8.097.120 denar. Nga ku dalim në përfundim se këtë 3 milionë ndërmarja ka punuar me fitim prej 9.008.324 denar. Aziz Dauti, këshilltari i BDI-s, tha se puna me fitim e ndërmarjeve vjen falë qytetarëve që kanë paguar faturat, por ai pyeti se kuj ka quar para ndërmarja. Ai tha se vetëm për furnizime publike ndërmarja ka arxhuar 10.000 euro, kurse dimnit ka arxhuar në muaj 3.000 euro vetëm për rymën. Kjo është për t'i faleminderu qytetarët, cilët kanë qenë tregut në obligimin e detyrimeve të tyre ndaj faturave cilat i ka dërgu komunaleci, dhe me thënë i kam paguit në regull shërbimet, dhe me thënë për ujin, për kanalizimin, për mbledhjen e mbeturinave. Por ajo e cila mbije mund si, janë dhe me thënë shpenzimet materiale. Tek shpenzimet materiale, dhe me thënë brenda 3 mujve, materiale për zyrë, janë hargju dikundi 600.000 denar, parafërsisht 10.000 euro. Prap dhe thënë, jam laik, nuk punoj në administratë, materiale për zyrë besoj hynë, letrat, ngjitësit, flasterat, më thënë për 3 muaj, dikundi 10.000 euro për materiale për zyrë. Kvartali i parë, vit e muaj i parë, i dytë dhe i tretë, e dim janë muaj dimnit, janë muaj ftofët, përveç se kemi shpenzime për naftë për ngrohje, dikundi 492.000 denar, afër 8.000 euro naftë për ngrohje për 3 muaj, kemi ende një, dhe me thënë, një sumë baramense për shpenzime për energji elektrike, duke e ditë se ka hipër çmimi energjisë elektrike, nuk kemi diskutim këtu, dikundi 800.000 denar rrymë elektrike. Nga ndërmarrja theksuan se këto argjime janë për pompat e ujit në Forin dhe Çegran, e jo siç interpretohet nga këshilltarët. Pas debati dhe serimeve, raportin ndërmarrjes publike komunale kaloi me shumicë votash.